Nis vaksinimin shkodrë e operatorëve turistik. Drejtoresha njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Shkodër Gjeni Halili bën me dije se janë të ftuar gjithë operatorët turistik si dhe punojësit fushën e hotelit i turizmit të vinë dhe të vaksinohen me qëllim që të kemi një sezon turistik sa më të sigurt. Për një sezon turistik sa më të mirë dhe sa më të hapur për gjithë ne dhe sa më të sigurt, ftojmë të gjithë operatorët të cilët operojnë në territorin e bashkisë Shkodër dhe në bashkinë Vaudez, në sektorin e hotelerit turizmit, të vinë të vaksinohen duke filluar nga dita e sotme, drejt drejtorisë sonë, njësia vendore e kujdesit shëndetësor Shkodër. Deri më tani, ne kemi kapur një shifër diku të 17.000 persona të cilët janë vaksinuar, ndërkohë që në momentin që do të vaksinojmë edhe këto stafe, të cilët janë pjesë e agjencive si dhe hotelerit turizmit, besojmë që puna jonë do të jetë shumë më lehtë sa kaq. Deri tani janë vaksinuar në total 18.579 persona, prej të cilve 11.156 me vaksinën Sinovac, prej të cilve 1.130 janë mësues, 405 polic, si dhe 69 punojës të medjave në Shkodër.